Por, ti the edhe matematika të pëlqen shumë, kur s'më ka pëlqy matematika? Edhe kur s'e kom ditë mirë matematikën? Ti përveç shkollës, matematikë shkon edhe në një Po, aktivitet? Prejna prej. Okej. Aty mësoni matematika, po? Çka është e veçanta e matematikës aty që mësoni? Qa Na mësoni? nuk mundëm me nuk guxojna me mi përdor si për shembull 5 plus 5, me përdor me mënyrë të shkollës, po veç me abakus ose me gishta. Abakus edhe gishta. Abakus janë ai si kalkulator që është me rruza dhe me gishta kur se kom kuptu. A e Me bojnë? gishta si për shembull 1, 2, 3, 4, 5 që është këtu nalt. Tani 5 plus 1, 6, që kjo 6, se 5 plus 1 bojnë 6. Tani 7, 8, 9, edhe 10 që është se 1, 0. Okej. Hajde që unë për ta dhani numër, nuk po shkoj shumë, dy shifror. 10 plus 5 plus 30. 45. A bën edhe me minus me bën numrin? Po. Okej. Hajde bojna. Dy shifrora, po? Dy shifror dhe një shifror. Edhe një shifror, okej. 70 minus 30 plus 20 plus 5. 65. Hajde tregom edhe një herë që pe bën. Hajde pe bëj 5 plus 5 plus 5. O jo, 5 plus 10 plus 15. Hajde. Okej. 5. 5. Se gishtin e altë është 5. Okej. Tani plus 10, okej? Po. E qesëm këtë një 10. njëshe. Ama nuk e shojna poshtë, se poshtë është 40 qja, tani 30, 20 edhe 10. Edhe 10 nalt, okej. Po, tani plus 15, e shtojna edhe një 10 që, që i bjen 20, edhe 5, e shtojna një 30 që e hekom 5 shën. Edhe na del 30. A keni marrë vesh nëjsa në djemë? Shumë e vështirë, po ti shumë letë po e bën. A është e vështirë me e mësu? Jo, po në fillim, kur ja kom fillu brejnë në brejnin, mu ka duk pak e vështirë, të një javën tjetër që kom shku, mu ka duk shumë e lehtë. A ke tentu më jam spjegu shokëve dhe shoqeve në shkolla, kanë kuptu metodën? Jo. S'kanë kuptu, a? E tash, kush po shkon në shkollë, ti kur ki teste ose detyra, a e përdor këto me gishta, a klasike në shkollës? Të shkollës, ama ma shumë kanë ndihmu brejnë në brejnin, se si për shembull nuk e kom ditë shumë mirë se është 6 herë 7. A, edhe me herë, do me tani, thonë, okej. Na mësojnë atë edhe me herë edhe me pjesë tem. Tani brejnë në brejnin më kanë ndihmu se aty më thojnë ma herët se në shkollë. Edhe në shkollë, kur ja kena fillu me pjesë tem, one... Veç i ke ditë. One, veç i kom ditë. One atë të najtë, nësë ja të spjegu, one, jo, ne i di detyrat. Bravo.